Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Allahun e falënderojmë, selamet dhe salavatet qofshin për më të dashurin tonë Muhammedin sallallahu alejhi wa sellem, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që e pasojnë atë deri në ditën e gjykimit. Tashmë jemi në xhuzin e nëntë të Kuranit, duke shpjeguar temat më të rëndësishme nga nga kjo pjesë kuranore. Në xhuzin e tetë është përmbyllur xhuzi me disa nga tregimet e profetëve, sikurse Luti apo edhe Shuajbi. Ndërsa në këtë xhuz tani fillojmë me tregimin e njërit prej profetëve më të mëdhenj të Kuranit, i cili tregimi i tij është më i trajtuari më së gjati në Kuran, e madje edhe në këtë sure, është fjala për tregimin e Musait alejhi selam. Dhe kjo jo rastësisht, ngase ne kërkojmë mbrojtje qysh në suren Fatiha që të mos i përngjasojmë popullit të Benu Israilëve, apo në këtë rast hebrejve të cilët e morën hidhrimin e Allahut të Lartësuar, e të cilët nuk e zbatuan atë që e kishin marrë si dije nga Allahu i Lartësuar. Dhe tregimi i Musait alejhi selam i shpalos shumë tema në këtë sure, ndër to është edhe ballafaqimi i tij me tiranin, despotin, faraonin, dhe se si e edukon popullin e tij që të kthehen tek Allahu i Lartësuar të kërkojnë ndihmën e tij vazhdimisht. Në vijim do të trajtojmë këtë temë duke e, së bashku me mua do të trajtojmë këtë temë në lidhje me surën Araf dhe pastaj një pjesë nga sura Enfal në xhuzin e 9. Me mua është Hoxhë Mirësim Maliqi, mirë se vini, dhe Hoxhë Ahad Dërguti, mirë se vini. Hoxhë Mirësim, në lidhje e Allahu i Lartësuar në këtë sure i tregon se si i sprovon njerëzit me begati dhe me mirëqenie. Dhe gjitha kjo në mënyrë që të kthehen tek Allahu i Lartësuar. Në vijim në saktësisht në ajetet 94 deri në 102 shpalosen disa prej këtyre sprovave të cilat Allahu i Lartësuar i thirr njerëzit që të kthehen tek ai. A mund të na njoftosh pak më në detaje? Po, Allahu të shpërbleftë. Në ajo që duhet me pas në konsideratë që ka të bëjë me njohjen e Allahut subhanahu wa taala është që Allahu azza wa jall nuk i ka sjellë krijesat në ekzistencë për t'i ndëshkuar. Do thonë nuk është objektiv i ekzistencës që këto krijesa në fund të përfundojnë tek ndëshkimi i Allahut subhanahu wa taala. Mirëpo, ndodh që njerëzit nuk reflektojnë, nuk udhëzohen dhe nuk i pranojnë këshillat e Allahut dhe rrjedhimisht nuk nuk shpëtojnë nga ndëshkimi i Allahut. Konsideroj që është e rëndësishme me ditë tri veti, po ose ma saktë me thonë tri dije që kanë të bëjnë me Allahun për me mujtë me kuptu këtë temë ndoshta në thelb. Ka të bëjë me urtësinë, drejtësinë dhe mëshirën e Allahut. Do të thonë, dërgimi i profetëve ose zbritja e librave ose shpalosja e shenjave, gjithçka që ka të bëjë me krijesat është me drejtësinë e Allahut, urtësinë e tij dhe mëshirën e tij. Ndaj për shembull Allahu subhanahu wa taala kur i dërgon profetët, kur i dërgon i shpall librat, pikërisht e ka këtë si qëllim. Urtësinë e tij që t'i që t'i zhvesh njerëzit nga mundësia e justifikimit në ditën e gjykimit. Drejtësia që mos t'i dënojë pa një paralajmërim. Dhe mëshira e tij që këshill, këshilluesi dhe mësuesi të vijë nga gjiri i tyre i cili ua shpjegon domethënë argumentet e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kur krejt kjo, dërgimi i profetëve, zbritja e librave, me urtësi, mëshirë dhe drejtësi. Kjo nuk ju kryen punë njerëzve. Pastaj Allahu subhanahu wa taala me mëshirën e tij dhe urtësinë e tij dhe drejtësinë e tij e përdor një metodë. Ajo metodë thotë Allahu subhanahu wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un. Thotë kurdo që kemi dërguar një profet tek një fshat, tek një vend, thotë ne i kemi sprovu banorët e atij vendit me sprova, me qedere, me fatkeqësi, që ata të zbuten, që ata të përgjërohen para Allahut subhanahu wa taala. Është prafërsisht, nëse muj me thonë, është sikurse ato ato sprovat edhe thymjet që e aktivizojnë një reflektim pas një ftohje. Për shembull, dikush i ka fëmijët e vet, mirëpo është dhënë mas qefeve të jetës. Edhe nuk nuk do mu interesu për fëmijët, ose e bën një jetë krejt larg familjes. Edhe ndoshta këshillohet, e këshillon bashkëshortja, e këshillon nona, i këta janë fëmijët e tu, duhet mu kujdes, mi kushtu vëmendje, kohë e kështu me radhë. Edhe ai nuk reflekton. Ndodh sprova tek fëmijët, e pastaj e menon që mos kom gabu, mos u desht mi dhon ma shumë kohë, mos duhet unë tash. me reflektu m'u kthy tek familja e kështu me radhë. Edhe sprovat që Allahu azza xhel i dërgon përbri dërgimit të profetëve janë të kësaj natyre. Domethënë, vjen një profet edhe njerëzve t'ia shpjegu të vërtetën, edhe ata s'dojnë me me i kushtu vëmendje. Edhe vjen pastaj momenti i goditjes që këta m'i bo pak m'u zbut. Edhe me e thy atë egon e tyne, me e thy atë madhështinë e rrejshme që, domethënë, e kanë, dhe rrjedhimisht me i vë veshin, domethënë, thirrjeve të profetëve. E kur këta as këtë nuk e nuk e bojnë, pastaj Allahu subhanahu wa taala e ka prej kurthave që pas provave ju çon edhe të mira. Ju çon të mira që realisht me e pasën edhe një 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 situatë ku shpalosen faktet e Allahut që këta e meritojnë dënimin. E kur krejt pastaj, domethënë te sprovat s'reflektun, pastaj tek të mirat nuk reflektun, pastaj thot Allah subhanahu fa akhadnahum baghtatan wa hum la yashurun. Tash kena m'i dënu në një moment të befasishëm, ku ata nuk e prisin, nuk e mendojnë, nuk e kanë matë që Allah subhanahu wa taala ka me i dënu. Ndaj Allah subhanahu wa taala na e përshkruan kësaj be befas. Kisha pas dëshirë me i citu këto ajete për arsye se këto janë të frikshme jo vetëm për ata të cilët i përgënjeshtrojnë profetët. Këto janë edhe për edhe për muslimanët që lëshohen gjynahe. Edhe për muslimanët që ndoshta e ndjejnë sikurse nuk është i hidhruar Allahu me ta dhe ndjehen të sigurt prej dënimit të papritur të Allahut. Kurse ndjenja, të ndihesh i sigurt prej dënimit të papritur të papritur të Allahut është domthon prej shenjave të sëmundjeve të zemrës, po edhe prej mëkateve të zemrës. Thotë Allah subhanahu thotë, "Afa amina ahlul qura yatihum ba'suna bayatan wa hum naimun." Thotë kush i ban të sigurt njerëzit që gjersa ata janë duke fjet, me ju ardhë dënimi papritmas i Allahu subhanahu wa taala. Domethënë kush kush të garanton se sonte në gjumë mos me ardhë një goditje, një smundje, një fatkeqësi, një tërmet e kështu me radhë. Edhe të jetë prej Allahut dënim për njerëzit e pabindun që nuk kanë reflektuar me kthy Allahut. Pastaj thotë, "Awa amina ahlul qura yatihum ba'suna duha wa hum yal'abun." Çka nëse ju vjen njerëzve papritur dënimi i Allahut subhanahu wa taala, ndërkohë që ata në një paradite janë lëshu mas qejfeve të jetës, mas domethënë të mirave të jetës. E përfundon Allahu subhanahu wa taala pse vjen ky dënim? Thotë, "Efa aminu makra Allah." A mos janë ata të sigurt prej dënimit të papritur të Allahut? Thotë, "Fala ya'manu makra Allahi illa al-qawmul khasirun." Nuk ndihen sigurt prej dënimit të papritur të Allahut veçse njerëzit e prishur. Janë të prishur sepse domethënë nuk kanë ditë mi kuptu mesazhet e Allahut. Allahu ta çon një sprovë në shëndet, Allahu ta çon një sprovë në familje. Madje edhe në fetari, për shembull njerëzit që janë fetarë dhe e dinë se qysh ish dash mu konën në raport me Allahun, pasi e ka kuptue peshën e farzeve, pasi e ka kuptu peshën e lidhjes me Allahun, ban shkelje ose nuk i jep Allahu sukses me me kry obligimet, edhe nuk i jep Allahu sukses me largu pi mëkateve, me menu mos o kjo formë pi formave që Allahu po i çon mesazh, që ki gabu dikun. Me menu me një formë ose formë tjetër që ndoshta i duke duke gërvish dikun atë far kontratën tënde me Allahun subhanahu wa taala. Mendoj, mendoj është ka i lexon drejt mesazhet e Allahut. Domethënë, me reflektu, me i lexu mesazhet e Allahut, është cilësi e njerëzve që nuk janë të predispozuar mu dënu. A këta që dënohen janë këta të cilët ju kalojnë mesazhet pa i lexu. Thirrjet pa pa i marrë në konsideratë. Edhe thirrjet e fundit kur mungon, domethënë përgjigja, pastaj vjen dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Mirëpo më e keqja, Hoxhë i nderuar është ajo që e ka përmendur Allahu subhanahu wa taala, domethënë në një surën An'am, xhuzin e 7 që e trajtuam, është i njëjti kontekst, mirëpo e përmend në detaj. E që kisha pas dëshirë me përmend. Thotë Allahu subhanahu. Falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Mu kon ata që masi ju kanë ardhur sprovat e tona, të ishin zbut pak. Mu kon të ishin të kishin ra pak për tokë, të kishin menu. Mirëpo ka ndodhur e kundërta. Thotë walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Mirëpo përkundrazi, atyne ju ashpërsun, ju vrazhdsun zemrat, edhe djalli ua zbukuroi veprat e tyre. Dhe kjo na e shohim në përditshmëri. Njerëz bash kur këshillohen, bash kur sprovohen, shumë njerëz domthon shkojnë mbrapsht, edhe pastaj reflektojnë, domethënë kërkojnë ndjesë, protestojnë në raport me Allahun subhanahu wa taala. Domthon pse më ndodhi mu kjo sprovë, qysh Zoti ma boni mu qështu e kështu. Domethënë sprovën jo me marrë si mesazh i kthimit, Po sprova u bë shkak edhe domthon i ashpërsimit edhe i keqësimit të zemrës me ngurtësim edhe fundit e që kjo është realiteti më i keq i njerëzve, ku pastaj shejtani ja zbukuron veprën. Edhe kjo vetëm që me, me pranu gabimin, apo? Ky nuk është, nuk është ju përgjigj profetëve, nuk është duke i marrë mesazhet e Allahut. Kjo veç me thon gabim jam me Allahun përmirësoft. Vis në vend edhe tash fillon me gjuhën e shejtanit me e kallzue se është krejt në rregull kjo. Thjesht është, është janë kënaqësitë e mia, jam tu shfrytëzu jetën, jeta është domthon kjo edhe ajo dhe në fund domthon nuk reflekton për me dal prej këtij qorrsokaki të mëkateve, domethënë me dal në gjerësinë e bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala. Allahu të shpërbleftë hoxhë, pra shohim që besimtari caktimet e Allahut, sprovat, mesazhet e Zotit duhet t'i lexojë dhe të reflektojë ndaj tyre. Pra jo gjithmonë sprovat apo mesazhet janë vetëm sëmundje apo fatkeqësi, janë edhe në anën tjetër begati. Që besimtari sprovohet a është falënderues apo mohues ndaj tyre. Dhe madje kjo është ajo më më e rrezikshme se njeriu e merr si të mirëqenë begatinë që e ka, thua ti Zoti ja ka borxh që ta begatoj dhe kur të begatohet me ato, zhytet edhe më shumë dhe e shikon që e, Allahu i Lartësuar ja ka borxh këto begati dhe nuk ndjen që të tregohet falënderues. Në vijim hoxhë vazhdon Allahu i Lartësuar në disa ajete duke shpalosur tregimin më të madh të Firaunit. Dhe kjo sure e trajton madje më së shumti tregimin e, e Musait alayhis salam me Firaunin dhe popullin e tij. Se si e, Allahu i Lartësuar dërgon një herë Musain tek Firauni dhe pastaj se si reflektojnë Benu Israilët dhe tregimi është i gjatë dhe mbase ndoshta më tregimeve më të bukura në Kur'an dhe jo rastësisht Allahu i Lartësuar ka përmendur tregimin e Musait në forma të ndryshme. E, janë disa ajete që të cilët Allahu i Lartësuar e përmend se si e kishte dërguar Musain tek Firauni alayhis este tek Firauni. E kishte dërguar Musain alayhis salam tek Firauni dhe ku e përmend shpjegimin e, e rastit se si e, së pari e dërgon Allahu i Lartësuar dhe i thot thumma ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina. Pas atyre profetëve që kanë qenë, e dërgojmë Musain me shenjat tona tek Firauni. Dhe Allahu i Lartësuar e përmend një një përkujtim që pejgamberi jonë t'ia bëjë popullit vet. Shikojeni gjendjen e Firaunit dhe si ishte përfundimi i tij dhe merrni mësim ju o paria e Kurejshitëve për veten e juaj, se si mund ta keni përfundimin e njëjtë nëse edhe ju tregoheni tiranë dhe despot sikurse që është tregu Faraoni. Dhe thot Allahu, "Fanzur kejfe kana aqibatul mufsidin." Shikoje si ishte përfundimi i punëkeqësve. Dhe ky është ajo porosia të cilën duhet ta merr çdo tiran, që të mos e, mburret jashtë masës, të mos bëhet shumë mendjemadh, po ta shikojë me modesti se ai është një rob dhe ka një Zot i cili do ta merr në llogari. Allahu i Lartësuar e përmend një çështje shumë me rëndësi tek e, fillimi i tregimit të Musait. Thot Allahu: "Wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin." Çfarë përfitojmë nga ky ajet? Thot Allahu edhe Musai i tha Firaunit, pasi që shkon në takim. O Firaun, unë jam një i dërguar nga Zoti i të botëve. Këtu janë dy rrëzime të pretendimeve të Firaunit. Në fillim, në fund të surës të Kuranit, në surën Naziat, çfarë thot Firauni? Ene rabbukumul a'la, unë jam Zoti juaj më i larti. Ku i thotë? I thotë Benu Israilëve. Ndërkohë që Musai alayhis salam qysh në fillim të kumtesës, të predikimit i thotë, unë jam një i dërguar nga Zoti i botëve dhe ja rrëzon atë pretendimin që e kishte Firauni. Në anën tjetër, po ashtu po i tregon që e, ti po pretendon që je Zoti i lartë i Benu Israilëve, ndërkohë që unë jam një i dërguar prej Zotit të të gjitha botëve, të të gjitha popujve. Madje këtu është edhe një gjë e bukur. Musai alayhi salam, e di si i ngjason kjo? Sikur një mbret i mbretërve të kësaj bote, kur e dërgon një të dërguar të vetin tek një popull dhe i thot, unë jam i, ai i dërguar, i thot, unë mu më ka dërguar filan mbreti. Si e, e pranojnë ai populli që është i dërguar, e marrin me, me një respekt, me një madhështi, me një farë doze të frikës se varësisht prej pozitës apo fuqisë të atij mbreti që e ka dërgu, edhe e marrin domethënë atë at, at reflektimin. E këtu Allahu i lartësuar po përmend thirrjen e Musait alayhi salam se si ja bëri së pari Firaunit dhe i tha, unë jam një i dërguar. Ama prej kujt? Prej Zotit të të gjitha botëve. Pra, shikoje se çfarë po thirri. Dhe pastaj Allahu i lartësuar e e ndihmon me, me disa mrekulli, të cilat ja shfaq Firaunit, megjithatë ai e zgjedh, domethënë atë mohimin dhe bëhet rebel, rebel edhe më shumë dhe kundërshton dhe i mohon të gjitha ato begati dhe madje e quan ti je vetëm një magjistar. Pastaj Allahu i lartësuar në në ajetet në vijim, Hoxha Hab e përmend se si e, pas gjithë ato peripecive që patën Benu Israilët dhe shpëtimin që ja u bëri nga Firauni, e, e shohim që Masi që shpëtuan dhe kaluan atë detin e kuq, e shohim që e patën një kërkesë, mund të themi sa e çuditshme, po aq edhe e neveritshme. A mund të na tregosh pak në ajetet në vijim? Po, Allahu të shpërbleftë hoxhë, tregimi i Musait alayhis salam në Kur'anin famëlartë vërtet është prej tregimeve përveç që janë më të gjata, janë edhe përmenden disa detaje që e ftojnë secilin lexues me u thellu në to. Edhe në secilën pjesë të tregimit të Musait alayhis salam ka mësime e dobi shumë konkrete për secilin prej neve. Në këtë sure, meqenëse përmenden këto ajete, kam fjalën tek ajetet 137 deri tek 140-41 të, të kësaj sure, shohim që ndodh shpëtimi i premtuar, i vjen shpëtimi i premtuar Musait alayhis salam bashkë me bijtë e Israilit, pra Benu Israilit, të cilët në atë botë apo deri në atë kohë, deri në këto momente ku në këtë pjesë të kësaj sure ku Allahu shpalos këto detaje, Ishin popull i shtypur, i robëruar, i maltretuar, i persekutuar, domethënë një, një jetë të tërë, le të themi, gjenerata të tëra e kanë kalu këtë trysni edhe këtë formë të jetesës. Pastaj vjen shpëtimi. Shpëtimi vjen në nga Musa alayhis salam edhe ato në dy aspekte, edhe nga aspekti shpirtëror, ku ftohen në rrugën e drejtë, në monoteizëm, që me besu Allahun një, me veçu në adhurim, po edhe në aspektin e, e, e edhe po, kënaqësive të kësaj jete, pra nuk është jetë ajo jetë në atë në atë lloj mizorie le të themi që që janë kon edhe kanë jetu bijtë e Izraelit. Pasi dalin matanë detit, edhe e shohin mrekullinë me sytë e tyre. Pra e dëshmojnë mrekullinë. Nuk është një tregim i bukur i dëgjuar nga dikush, por janë dëshmitarë të kësaj po, kësaj ngjarje, kësaj ndodhie. Madje thuhet që disa prej tyre, siç përmendet në, në disa komentime të të Kuranit e gjejmë tek mufesirë të ndryshëm, e kanë pa edhe Xhibrilin alayhis salam, edhe kalin e Xhibrilit alayhis salam, shenjat të cilat i ka lënë duke ecë dhe pastaj prej këtyre shenjave ai Samiriu që më vonë e bën atë atë le të themi atë mëkat edhe atë krim, le të themi më mirë, ndaj vetes dhe ndaj popullit Benu Israilëve, merr disa prej komentatorëve thamë që nuk mund ta ta vërtetojmë nëse është e saktë ose jo, thuhet që merr prej gjurmëve të ta këtij kalit të Xhibrilit alayhis salam. Le të kthehemi, le të kthehemi kësaj pjese. Pra, pasi kalojnë, e kalojnë detin, e shohin një e shohin një popull tjetër duke adhuru një idhull, një idhull, një totem. E shohin duke duke një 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 statujë, duke drejtu. Edhe i thonë Musait alayhis salam, apo na e bën edhe neve një zot qysh e kanë këta. Pra, popull i mësum me gjëra të prekshme. Faraonin e kanë pas zot që e kanë mujt me me pa me, me sy, edhe kthehen edhe kërkojnë të njëjtën të njëjtën gjë edhe pasi e shohin mrekullinë me me sytë e tyre. Domethënë ky është një, një mësim tepër i rëndësishëm edhe për neve. Musa alayhis salam me një me një ton prej një didaktik pra, duke duke qenë një, një mësues le të themi pak i rreptë dhe i vrazhdë në këto rrethana. Sepse është vërtet diçka që të nxjerr prej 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 një një karakteri le të themi të qetë, se në këto rrethana pasi shpëtum, pasi pasi dulët nga ajo trysni kërkoni prap zot tjetër, domethënë thotë ju vërtet jeni një popull injorant. Domethënë jeni një popull i cili e teproni me injorancë. Edhe ja u tërheq vërejtjen. Pastaj kur shkon Musa alayhis salam dhe del, domethënë në rahati dhe në qetësi sipas komentimit të, të shumë uh, mufesirëve, është për qëllim pra koha pasi këta përjetojnë mirësitë që është mana edhe edhe selwa, menun ve selwa që përdoren edhe janë dy lloje të njëra është e pija e cila është e ëmbël edhe njëkohësisht edhe ushqyese, në anën tjetër janë thëdhënzat të cilat janë prej shpendëve më të shijshme e që u vijnë pa punu këtyre, atëherë Musa alejhi selam e ka një takim me Allahun siç përmendet në Kur'an, edhe Allahu ja Allahu ja premton pra apo është ajo far shpallja që i vjen nga Allahu që duhet mi agjëru 30 ditë. Edhe këtu është një detaj shumë interesant që na kom has tek tek mufesirët thonë që këto 30 ditë janë kon të Dhul-Kejdes. Dhul-Kejde për për shikuesit është muaji 11. Po. Pastaj Dhul-Hixhe, po, Dhul-Hixhe është pra muaji apo 10 ditët e para është kur kryhet haxhi. E thonë që pasi ka plotësu 30, pra siç përmendet në Kur'an, është kërkuar një dhjetëshe tjetër, e që i ka ra mi përfundu në ditën e Bajramit, pra në dhjetëshin e, e fundit, ditën e fundit të dhjetëshit të Dhul-Hixhes. Po në këtë ditë, pastaj Allahu i flet Musait alayhis salam. Edhe po në këtë ditë, pra e dim që është plotësu feja, sepse e dim që ka zbrit ajeti, po el jeume ekmeltu lekum dinekum. Po, pra, pak a shumë pra gjithçka në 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 as a, fe, gjithçka që Allahu e ka caktu, gjithçka që Allahu neve na mëson, secili secila pjesë e Kuranit fisnik, secili pasazh i tij është mësim për neve, ka lidhje direkte njëra me tjetrën dhe nuk asgjë nuk është e rastësishme. Prandaj pra na nevojitet një vëmendje e e e e, e, e theksuar kur merremi me tregimin e Musait alayhis salam në veçanti, sepse përmendet në pjesë ndryshme të Kuranit e ndonjëherë, ndonjëherë një lexues i pavëmendshëm thotë që ka përsëritje mes këtij tregimi, nuk qëndron, sepse në secilën pjesë përmendet një detaj apo një formulë tjetër gjuhësore e cila shpjegon një detaj i cili nuk gjendet tek tek pjesa tek pjesa paraprake. Allahu të shpërbleftë hoxhë për këto dobi nga pjesa e. tregimit të Musait alayhis salam dhe shohim që njerëzit vazhdimisht janë të prirur, jo që janë të prirur, po rrezikohen vazhdimisht që përfundojnë në idhujtari. Dhe këtu është ai që Allahu i lartësuar na tërheq vërejtjen që mos t'ju ngjasojmë atyre dhe mos të lidhem nga çështjet materiale që të përfundojmë ku kanë përfunduar ata derisa kanë kërkuar që të adhurojnë një një formë të viçit që është kërkuan e... Më më ndërlidh te kjo, nëse nëse i kthehemi kësaj, edhe shohim domethënë qysh ka ndodh, edhe cila ka qenë ajo hilja që i ka mashtru Samiriu që përmendet në Kur'an, që me adhuru viçin. Pra, Musa alayhis salam pasi shkon në në të për takim me, me Zotin, tek të, në mujin tham në Dhul-Kaide dhe vazhdon deri në Dhul-Hixhe, kur ndahet, pra nga nga fara, nga Haruni, i thotë që ti je zëvendësi im dhe unë do të mungoj për 30 ditë. Mirëpo pastaj Allahu ja zgjat edhe 10 tjerë. E këtu e shfrytëzon Samiriu, i cili ishte një farkatar apo argjentar i kohës, ku e di unë, domethënë një njeri me profesion ku ka pas mundësi të formësimi, le të themi, me stolitë. Edhe këtu fillimi i kësaj, fillimi i kësaj, si ide e tij, është një ide në dukje të parë shumë fisnike. Sepse bijtë e Israelit, përkundër që janë konë të persekutum prej, prej faraonit edhe njerëzve, njerëzve të tij, pra kiptasit e vjetër, uh, stolitë ua kanë dhënë këtyre në si amanet. Kur e kalojnë detin, ushtria e faraonit bashkë me faraonin përmbyten. Domethënë, pronarët e, e, e atyre stolive tashmë janë të fundosur në fund të detit. Atëherë Samiriu i thotë, nëse ua lëmë këto stoli me padrejt do t'i shfrytëzojnë këta njerëz. Atëherë çfarë duhet bëjmë? Thotë që sikur të kthehet Musa alayhis salam, ai do do, do të na urdhëronte ose t'i djegim ose t'ua shpërndajmë të varfërve. Haruni alayhis salam i thotë ide shumë e mirë. Atëherë thotë meqenëse ti e ke dhënë këtë ide, mblidhe mblidhi stolitë nga bijtë e Israelit, me ato stoli e formëson viçin, tham mbas një transmetimi që e kam gjetë tek tek komentatorët e Kuranit, hedh në të gjurmë të të kalit Xhibrilit alayhis salam, edhe pastaj domethënë ndodh ajo që që është e njohur e cilën inshallah do të trajtojmë edhe në në takime tjera. Allahu shpërbleftë hoxhë, në vijim Allahu i lartësuar i përmend disa ajete tjera ku e shohim që Allahu i lartësuar përshkruan disa prej veseve të popujve të cilët e meritojnë shkatërrimin. Dhe mund të na tregosh e, ato e, vese që duhet kemi kujdes, të ruhemi prej tyre, të mos ju ngjasojmë, të mos të përlyhemi me to, dhe njëkohësisht çfarë na pengon neve nga kuptimi i shpalljes në ajetet në vijim, mundesh hoxhë të na tregosh në ajetet saktësisht 145 deri 147? Po, Zhbrim, domethonë nëse konsideroj që që kjo është plotësimi i asaj që e fola pak më herët, sepse ajo pasazhi më hershëm kishte të bëjë me me një përfundim që ishin dënu. Ë, ndoshta na mujmë m'i nxjerr cilësitë atyne edhe te vetë pasazhi, domethonë mos reflektimi. Arsyeja kryesore ke mos reflektimi, po ndoshta kjo nuk e plotëson komplet domethënien pa këto ajete. Allah subhanahu wa taala e përmend në këto ajete që po po i nënvizon, ajet at një prej arsyeve kryesore. Thotë Allah subhanahu sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq. Thotë kom me i largu prej shenjave të mia, prej argumenteve të mia, domethënë që mos të përfitojnë prej tyne, ata të cilët janë njerëz të padrejtë, ata të cilët domethënë kërkojnë ndjesë janë mendjemëdhej me të padrejtë në tokë. Domethënë mbahen për të mëdhej me të pa të drejtë domethënë në tokë. Që i bie, në shumtën e rasteve, për mos me thonë në dominancë, njerëzve nuk i mungon shpalosja e argumentit, as nuk i mungon ndoshta shpjegimi, po shkaku i mendjemadhësisë tyne, i kryeneçësisë tyne, i kokëfortësisë, Po edhe edhe atij fodullëkut të përgjithshëm në raport me atë i cili është duke i shpjegu, ban që njerëzit domethënë mos me përfitu prej shpallës. Shpall. Në këtë rast e kena për shembull edhe në raport me profetët. Cila u konën vërejtja ndaj profetëve, po vijnë mas teje do njerëz thjesht. Ose në anën tjetër ka qenë për shembull te qysh ky mu kon profet, kjo është njëjtë si na. Domethënë, tu e majt vetën për të mëdhaj i ka pengu. Dhe na shoh sot e shohim edhe në mesin e njerëzve. Për shembull, Shkon ta zëmë në një fshat një hoxhë i cili është mjaftueshëm i shkollum, i kualifikum për me u shpjegu fejen, mirëpo mendjemadhësia e një pjese të shoqënisë e ban që me e zhvleftësue pozitën e tij si si shpjegues i fesë dhe rrjedhimisht pastaj në sajë të mendjemadhësisë ata nuk ia vënë veshin shpjegimeve që ai paraqet dhe rrjedhimisht nuk përfitojnë. Dhe kjo është realitet i shpeshtë. Domethënë privimi nga përfitimi prej shpalljes si rrjedhim i mendjemadhësisë. Çka ndodh pastaj? Thotë Allah, thotë Allah subhana, thotë wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Çfarëdo lloj shenje, çfarëdo lloj argumenti, çfarëdo lloj prove që shohin ata nuk besojnë. Domethënë më tash ju kanë vulos zemrat. Që i bie pas mendjemadhësisë si smuje e zemrës vjen vulosja. Vjen vulosja. Ndaj nëse dikush fjala bie e merr një këshillë prej dikujt. Edhe s'ka gatishmëri me e pranu. Ai është më i vogël se ai në moshë, ose më më i pak i ditur se ai, ose më me pak pozitë. Prej gjanave që është mirë me, me reflektu që mos me bo që këtë gabim, të refuzimit të së vërtetës në sajë të mendjemadhësisë, se kjo pastaj e ka një dënim të dytë, dënimi i vulosjes së zemrës. Ta pastaj edhe me t'ardh dikush që bash pi ti e kishe marrë ti shpjegimin, mo Allahu nuk ta mundson me kuptu. Sepse aty ku u desh me marrë nuk e nuk e pranove. Që i bie domthon mos reflektimi në bazë të pasazhit të parë, mendjemadhësia në bazë të ajetit të parë, edhe e dyta është pastaj vulosja e zemrës. Pastaj thot Allahu, "Wa in yarau sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila." Pastaj edhe me pa udhën e drejtë ata s'dojnë me hi në udhë drejtë. Sepse pastaj më nuk ju përshtatet natyra me udhën e drejtë. Udha e drejtë që sa i thot moral. Udha e drejtë që sa i thot ndershmëri, udha e drejtë që sa i thot besnikëri. Ky nuk do me nuk do me i pranu këto vlera, nuk do me i pranu këto e, përcaktime. Që i bie domethënë ndodh dami i, i tjetër. Cili është dami ku pastaj rrotullohet natyrshmëria. Domethënë prishet pastaj matja. Për arsye të inatit, pastaj kokëfortësisë, të mendjemadhësisë, pastaj vulosjes së zemrës, pastaj edhe domethënë prishen standardet edhe matja dhe na realisht për shembull na e shohim në popullin tonë, ndoshta një pjesë e davetit që ka ndodhur para 20 vjetëve, ju ki thonë njerëzve po marre qështu me thonë. Sot edhe mo nuk është ndoshta pjesë e davetit me ju thonë njerëzve që kjo marre, sepse mas vulosjes së zemrës, mas zhytjes së njerëzve në gjynahe të shumta, mas normalizimit të së keqes, tash ka dalë e kundërta. Domethënë, që kjo është udha e rrushdit, që kjo është udha e arsyes. Jo, na nuk jena të interesuar për këtë udhë. Çka jena të interesum? Thot Allah subhanahu wa in yarau sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila. Pastaj kur ta shohin udhën e shtremt, udhën e gabume, udhën e devimit, atë e përzgjedhin si rrugë, që i bie pas, domethënë pas mendjemadhësisë, pas vulosjes së zemrës, pas ndërrimit të koncepteve dhe standardeve, pastaj kalon vetëpërcaktimi te botëkuptimi i gabum. Ndaj kjo i ka ndodhur për shembull botës perëndimore në këto dy shekujt e fundit, ka qenë luftë e madhe me pru perëndimin këtu. Prej aty perëndimi i cili e ka madhnu fejën, e ka madhnu kishën, e ka madhnu klerin, i ka madhnu ata filozofët e vet që kanë qenë realisht edhe edhe të, teologët, e, kanë qenë elite kështu me radhë. Pastaj vjen njerëzit më të pavlerë, më të pamoralshëm, njerëzit më pa parime, ata pastaj e, i japin formë mendësisë edhe mënyrës së të jetuarit të njeriut të ri, kushtimisht thonë. Se kjo nuk është vazhdimësi e njeriut të mëparshëm. Mirëpo krejt kjo ka ndodhur si rrjedhim e kësaj, edhe pastaj thotë Allahu subhanahu dhalike bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Thotë krejt kjo ka ndodhur sepse i kanë përgënjeshtru ajetet e tona dhe kanë qenë pa interesu. Domethënë, përgënjeshtrimi, guximi me përgënjeshtru të vërtetat. Dhe këtë na mund me marrë edhe me popujt e tjerë, sepse megjithatë edhe ky civilizim që fjala bie është i, që i ka themelet e krishterizmit për shembull, megjithatë ka pas ndriçim prej prej librave hyjnor. Nuk ka qenë kryekëput krejt produkt edhe fabrikim njerëzor. Ka pas edhe ndriçim prej atyre trashëgimisë së Isait alayhis salam, po edhe trashëgimisë së profetëve të mëparshëm, po dhjatës së vjetër, dhjatës së re, prej psalmeve të Zeburit, domethënë të Daudit alayhis salam. Domethënë kur vjen një gjeneratë e cila krejt i përgënjeshtron, Edhe zhveshet komplet prej fesë, edhe janë të painteresuar për fenë, pastaj vendohet dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Ndaj ngritja e qytetërimeve që zhveshen prej fesë, është paralajmërim për një fund shumë të rrezikshëm tyre nëse ata nuk reflektojnë dhe kthehen tek Allahu. Ndaj Allahu subhanahu wa taala në Kur'an shumë shpesh na ka fol që popujt që janë me këta profet, e s'po dojnë m'u bind, le ta dinë që ka pas popuj edhe më të fuqishëm, qytetërime edhe më të nalta, qytetërime edhe më të arrira. Mirë mas momenti, kur ka ardh momenti i vulosjes, i ndryshimit të standardeve, i përcaktimit të gabum, krejt mbrapsht nga se si e ka gatua dhe ka rënit Allahu këtë jetë, mas momenti më vjen dënimi Allahu subhanahu wa taala. Ne nëse se mormi këtë pasazh si reflektim për botën, atë le ta mormi për shtëpitë tona. Domethënë, kur shkatërrohet një shtëpi? Shkatërrohet nëse ata bëhen njerëz mendjemëdhaj dhe nuk dojnë me përfitu pi shpalljes. Pastaj u vulosen zemrat dhe shkon tu përkeqësu edhe tu përshkallëzu situata. Pastaj, domethënë, i ndrojnë konceptet. Deri dje u kon diçka haram u bë hallall. Edhe pastaj, jo vetëm që u bë harami, domethënë harami është bë hallall, po jo vetëm kaq, harami është bë e padiskutueshmja që duhet me pranu si normale, edhe në fund, domethënë këta marrin guxim i përgënjeshtru ajetet e Allahut edhe me kon pa interesum për reflektim edhe për kthim, Pastaj shkatërrohet një familje, shkatërrohet një bashkëshortësi, shkatërrohet një prindërim, shkatërrohet një shoqëni, shkatërrohet madje edhe edhe një shoqëni, domethënë e, e, e gjerë, sepse kjo është një farë forme një narracion kuranor që flet për popujt, po keni vëmendjen. Popujt për cilët flet Kurani janë kanë qenë popuj të vegjël. Domethënë popujt përpara, apo ndoshta sa ka sot një qytet i madh s'ka pas komplet njerëzimi. Që i bie domethënë kjo që i ka ndodhur në atyne si masa grupime të mëdha shoqërore, sot realisht është është domethënë ekuivalente me grupe domethënë me popujt, me shoqënitë, me qytetet e tona. Allah shpërbleftë hoxhë, Allah na rujt së pari nga këto vese, sidomos nga mendjemadhësia që është fillimi i çdo të keqe, deri në përgënjeshtrim të vërtetës, pastaj vulosje të zemrës dhe ndërrim të kritereve për pranimin e të vërtetës apo jo. Jo rastësisht tani menjëherë në ajetet vijuese, Allahu i Lartësuar përmend disa cilësi të një populli që arrin shpëtimin. Dhe shohim që Allahu i Lartësuar vazhdimisht në Kur'an përkitazi me trajtimin e popujve që dënohen, që marrin ndëshkimin apo që i vuajnë pasojat e atyre veprimeve të tyre, e tregon edhe alternativën e zgjidhjes, se si të shpëtosh. Dhe Allahu i Lartësuar në këto ajete tregon në vijim duke e përshkruar profetin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që ka qenë analfabet, nuk ka ditë shkrim dhe lexim, mirëpo i ka pasur disa cilësi, cilësi, të cilat Allahu i Lartësuar kërkon nga ne që t'i pasojmë ato, që në mënyrë që të arrijmë shpëtimin, të arrijmë udhëzimin dhe shpëtimin. Thotë Allahu i Lartësuar në këto në këto ajete duke i thonë së pari që i drejtohet popullit vet. E thotë wa rahmeti wasi'at kulle shay. Mëshira ime ka përfshirë çdo gjë. Dhe dhe ne jemi një gjë dhe lusim Allahun e Lartësuar të na përfshijë me atë mëshirën e Tij. Dhe dhe thot Allahu i Lartësuar që këtë mëshirë që ta përfitoj dikush duhet fe se ektubuha lil ladhina yattaqun. Do t'jua shkruaj atyre të cilët e, ju takon kjo mëshirë, do t'i përfshij me këtë mëshirë ata të cilët tregohen të devotshëm, ata të cilët e, tregohen të respektuar ndaj urdhrave të Allahut dhe respektojnë dhe përmbahen nga ndalesat e tij. Wa yu'tuna az-zakata wal ladhina hum bi ayatina yu'minun. Ata të cilët e japin zekatin dhe janë të bindur në provat tona, në shenjat tona. E shohim këtu hoxhë që Allahu i Lartësuar nuk e ka përmend namazin. E përmend zekatin, që zekati është më i vështirë për nefsin, ngase pasuria është më e dashur për shpirtin. Dhe në vijim Allahu i Lartësuar i përmend edhe disa cilësi të pejgamberit tonë që duhet ta pasojmë që ta arrijmë atë rezultat të mëshirës të premtuar nga Allahu i Lartësuar. Dhe thotë: "Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya wal-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-Taurat." Të cilët atë mëshirë e arrijnë ata të cilët e pasojnë pejgamberin, këtë profet, i cili nuk din shkrim e lexim, mirëpo cilësitë e tij i gjejnë të përshkruara në detaje në Taurat dhe në Inxhil. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Nga cilësitë kryesore, të cilët hebrejt e kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Medinë, kanë qenë që i ka urdhëruar për të mirë dhe ndalu nga e keqja. Dhe thot Allahu, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Jau lejon ato të mira dhe jau ndalon ato gjëra të të këqija, ato gjëra të të nënçmuara, të ulta. Dhe Allahu i lartësuar përmend një gjë tjetër, çfarë jau ka lehtësu e, disa dispozita të cilët i kanë pas të rënda në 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 atë kohë. Dhe thot wa yada anhum israhum wa aghlal allati kanat alayhim falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Kjo është e pjesa e fundit e ajetit, ku Allahu i lartësuar e tregon saktësisht ata të cilët e pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe stolisen me moralet e tij. Ky profet që e gjejnë në librat e tij, i urdhëron për të mirë, i ndalon nga e keqja, i cili ju ka lehtësu disa dispozita të rënda që i kanë pas, kush e pason, ata janë prej fitimtarëve, ata janë të shpëtuarit. Dhe thot Allahu i lartësuar në Kur'an, "Wattabi'uhu la'allakum tahtadun." Dhe pasoni këtë të dërguar në mënyrë që ta gjeni udhëzimin. E shohim që Allahu i lartësuar vazhdimisht na ka orientuar që t'i marrim të gjitha sebepet e kërkimit të shpëtimit dhe ta arrijmë atë mëshirën e Allahut të lartësuar dhe ta ndjekim udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hoxha Had në vijim Allahu i lartësuar përmend edhe e, pikërisht në vazhdën e këtyre udhëzimeve. E përmend shembullin e dikujt që nuk i respekton këto urdhra, pasi që i njeh, pastaj shkon dhe i refuzon. A mund të na njoftosh më më në detaje? Po, është pak a shumë është fundi i i, i surës Al-Araf, pra ajetet 175-178, ku Allahu i lartësuar ndër tjera thotë watlu alehim naba alladhi ataynahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan. Edhe vazhdon pra Allahu i madhëruar thotë tregoj atyre hebrejve për njeriun të cilit ne i mësuam shpalljet tona, por u largua prej tyre. Pra bëhet fjalë për një njeri të ditur. E, është interesant që në tefsirët nëse i kthehemi pra për këto ajete, shohim që përmenden disa ngjarje, pastaj përmenden edhe disa njerëz. Po e përbashkëta e shumë tefsireve është që përmendet një njeri apo një personazh le të themi një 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 njeri nga popujt e kaluar me emrin Bel'am. Pastaj tek emri i babait të tij prap ka transmetime të ndryshme, po më e saktë nëse e shohim është Bel'am ibn Ba'ura. Pastaj tek ky njeri edhe tek ata komentatorë të Kuranit që pajtohen, prap ka mospajtime qysh është ngjarja, çka ka ndodhur me këto, mirëpo ajo që dihet për këtë dhe që shumica e potencojnë është që e ka ditë emrin më të madh të Allahut, me të cilin nëse i lutesh Allahut, Allahu të përgjigjet. Prandaj, domethënë, transmetohen transmetime të ndryshme, ka prej transmetimeve që janë më të dobëta që thonë që ky ka pas vetëm tre lutje dhe pastaj i ka keqpërdorur të treja këto, po transmetimi më i saktë është që ky i është pranu lutja sa herë që i është lut Allahut të Madhëruar. Dhe paramendoni çfarë privilegji, çfarë përzgjedhje hyjnore e drejtpërdrejtë, që sa herë që i lutesh Allahut të Madhnum, me t'u përgjigj. Paramendo një krijesë e dobët, e vogël, siç është puna e jonë, që me iu lut Allahut e pastaj Allahu me t'u përgjigj. Këto s'duhemi me harru që i kemi të gjithë me lejen e Allahut, pra me ajete tjera ku Allahu na fton që me iu lut edhe na premton përgjigje, e pastaj tek pjesa që siç përgjigjet Allahu i Madhum, kjo ndoshta e trajtojmë edhe në në pjesë tjera. Mirë, po du me iu kthy tregimit, meqenëse besoj që është një tregim që ka shumë përfitime, jo vetëm si ngjarje interesante, e të cilën e, e shohim me kureshtje edhe prej cilës, domethënë, mahnitemi nga ajo çfarë ka ndodhur, edhe për të keq e, kuptohet, po gjithashtu edhe shpërfaqet fuqia e Allahut të Madhum, ë gjithsesi ka edhe mësime tepër të çmuara në këtë ngjarje. Ky person pra thuhet që ka jetuar në kohën e Musait alayhis salam, edhe kur Musai alayhis salam me bijtë e Israilit forcohet, edhe ja nis me i me i çliru le të themi tokat prej prej idhujtarëve dhe idhujtarisë në përgjithësi, a, dhe ja mësyn vendit ku është ky ky njeri i cili ishte ishte i devotshëm, tek i cili i cili ishte tepër i dijshëm, i drejtohen popullit të tij edhe i thonë që Musa alayhis salam me bijtë e Israilit don me ardhë me na nxjerr prej vendeve tona dhe me na pushtu. Atëherë i thonë që me ju lut Allahut kundër Musait alayhis salam. Belami i thotë keni mendje, domethënë çfarë po kërkoni prej meje? Qysh mundem unë me ju lut Allahut të Madhum kundër një pejgamberi, kundër pasuesve të një pejgamberi. I luten prap Belamit, thot po i lutem Allahut që me ma tregu t'saktën. Dhe i lutet Allahut, Allahu domethënë ja tërheq vërejtjen se që nuk duhet me u lëshu në këtë rrugë. Atëherë i dërgojnë dhurata Belamit dhe ky me një farë forme nuk pret aq sa duhet, mirëpo e konsideron që ka një miratim nga Allahu që mundet me u lut kundër Musait alayhis salam. Edhe vazhdon me u lut. Mirëpo për me u lut, e niset me me gomarin e tij në në kodër, edhe duke u ngjit në kodër, gomari tenton me u kthy. Derisa Allahu cakton që gomari me fol në atë në atë moment dhe i thot ke frik Allahun o Bel'am çka je duke bë. A nuk po i sheh engjujt të cilët po më pengojnë që unë me u ngrit në maje të kodrës. Atëherë Bel'ami e rrah gomarin. Gomari refuzon edhe i thot, domethënë pse duke më rrah, meqenëse unë po po du me iu bind Allahut të Madhum. E rrah derisa e detyron që me me u ngrit në kodër. Sa herë që lutet kundër Musait alayhis salam, sa herë që don të lutet kundër Musait alayhis salam dhe popullit të Musait alayhis salam, Allahu detyron gjuhën e tij që me thon lutje për Musain alayhis salam edhe për popullin e Musait alayhis salam. E jo kundër. Sa herë që lutet për popullin e tij, Allahu ja çon gjuhën që me thon kundër popullit të tij. Atëherë ja tërheqin vërejtjen populli i, i, i Belamit dhe i thon ke mendjen çka je duke bë se po lutesh kundër neve e për Musain alayhis salam. Derisa subhanallahu domethënë saktësia e këtyre secilës secilit detaj mundet edhe me konë e kontestuar meqenëse nuk kena mundësi me me i vërtetu sepse nuk janë gjithë haditha një pjesë e tyre janë prej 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 israiliateve po. Po thonë që mufesirat që i del gjuha dhe i del gjuha aq shumë sa që i ngjitet në gjoks. Prandaj edhe Allahu e përmend shembullin e qenit në në këto ajete. Pastaj Belami kur e sheh që ka mbaru puna e tij, kur e ka hup këtë privilegj përkundër diturisë që e ka marrë, sepse ky ky privilegj i ka ardhur si pasojë e diturisë, e prej diturisë më të çmuar është dituria e tij për emrin më të madh të Allahut të Madhëruar. Pas kësaj, pas kësaj Belami atëherë thot atëherë i kthehemi hileve. Dinakërisë, mashtrimit. Thotë, unë e di një mënyrë qysh mundet Allahu me e shkatru popullin e Musait alayhis salam. Edhe i, tho, i, i, i porosit popullin e tij që me i zbukuru vajzat e tyre, edhe me i dërgu në kampin e ushtrisë së Musait alayhis salam, mënyrë që me ra në amoralitet ushtria e Musait alayhis salam. Derisa njëri prej këtyre udhëheqësve bjen në amoralitet me një prej prej këtyre vajzave, edhe Allahu i Madhëruar brenda një çasti, në numrin më të vogël është që i shkatërron 20000 njerëz me murtajë. Në numrin më të madh që përmendet është 70000 njerëz nga ushtria e Musait alayhis salam. Vetëm për shkak të transmetimit janë të ndryshme thash, mirëpo një transmetimi më sakt nga ajo që e kam pa prej prej komentatorëve të Kuranit është që vetëm për shkak që ka bë zina apo amoralitet, një prej komandantëve apo një prej udhëheqësve të ushtrisë së Musait alayhis salam, i cili është rebelu kundër Musait alayhis salam dhe pastaj vjen një një ushtarak tjetër, pra dikush tjetër që ishte në rangun më të lartë të Musait alayhis salam dhe e vret këtë zinaqar, këtë njeri të pamoralshëm. edhe atë grua të pamoralshme, edhe ngrihet kjo sprova apo ky dënim nga populli i Musait alayhis salam. Pra, në këtë pjesë të mësimit, në këtë pjesë të mësimit kemi kemi shumë shumë mësime, shumë urtësi që për secilën prej tyre meriton një meditim edhe një reflektim për secilin që që e dëgjon, edhe mos, domethënë, ai këshilla jeme është që mos t'i marrim këto tregime përkundër pamundësisë tonë me vërtetu saktësinë apo pasaktësinë e tyre, thjesht si ngjarje të mahnitshme, mirëpo le të shikojmë për mësimet që i kanë këto, sepse secili prej këtyre mësimeve thuajse është i argumentuar me argumente të sakta, qoftë në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e qoftë drejtpërdrejt nga Allahu i Madhëruar. Allahu të shpërbleftë hoxhë dhe madje e shohim që nëse begatia e diturisë nuk të afron tek Allahu i lartësuar, e shohim që në anën tjetër mund të bëhet argument kundër teje. Dhe kjo është ai ndoshta ai mësimi të cilin duhet ta marrim gjithsecili prej nesh si besimtar dhe lexues të Kuranit, që ta kuptojmë fjalën e Kuranit dhe t'i zbatojmë dhe t'i shikojmë këto porosi të Allahut të lartësuar. Në vijim Allahu i lartësuar në pas surës Araf e përmend një sure tjetër që është surja Enfal. Ibn Abasi këtë sure e ka quajtur sikur surja e Bedrit. Përderisa në të trajtohet me hollësi beteja e Bedrit apo lufta e Bedrit që ka ndodhur menjëherë afër pas hixhretit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E bukura e kësaj sure, ky xhuz i përfshin 5 faqet e para apo gjysmën e surës. Në këtë xhuz trajtohet një pyetje që përgjigja vonohet tek pas 5 faqeve apo tek pas 40 ajeteve jepet përgjigja. Jes'eluneke anil enfal, të pyesin ty për plaçkën e luftës, për prejën e luftës. Dhe në vijim Allahu i Lartësuar në mes përgjigjes për këtë pyetje trajton shumë dispozita, trajton cilësitë e besimtarëve, urdhrin që t'i binden Allahut dhe të dërguarit të Tij, të ruhen nga devijimi, të, të ruhen nga e, përçarja në mesin e besimtarëve dhe sikur Allahu i Lartësuar dëshiron të na thotë neve që mos anoni nga kënaqësitë e kësaj bote, mos anoni, mos lakmoni nga pasuritë e kësaj bote, po fokusohuni, përqendrohuni tek temat bosht, tek temat thelbësore të fesë islame, ndër to që janë besimi në Allahun, bindja ndaj Allahut dhe të dërguarit të Tij, pastaj mos përçarja në mesin e besimtarëve. E shohim hoxhë që në qysh në fillim të surës Enfal, Allahu i Lartësuar i përshkruan disa e, i shkruan i përshkruan cilësitë e besimtarëve të vërtetë. A mund të na shtjellosh pak se cilat janë ato cilësi dhe me të cilat ne duhet të stolisemi me to? Cilat janë ato virtyte që duhet t'i marrim parasysh në çdo ditë dhe ditëve tona përgjatë jetës? E përmendët hoxhë që surja Enfal fillon për dispozitat e plaçkës. Edhe plaçka është në një ngjarje lufte, një gjendje jo të zakonshme, apo? Mirëpo megjithatë edhe në ngjarjen e pazakontë këta që janë besimtarë këta kanë rregulla. Këta e dinë se si duhet vepru edhe se si duhet me dorëzu, se si duhet me respektu normativën islame për këtë izëm atë. Ndaj Allah subhanahu wa taala menjëherë pas, domethënë ajetet në vijim, ajeti i dytë, i tretë, flet për cilësitë e besimtarëve se këta që nuk kuriten në luftë, janë që nuk kuriten edhe në në përditshmërinë e tyre. Cila është, domethënë, përditshmëria e tyre, e ka tregu Allahu nëpërmjet shenjave. Mirëpo, na duhet me pas një rregull. Shenja është diçka e shfaqshme. Mirëpo, gjithçka e shfaqshme, po stabile, bukur, e ka një themel, e ka një thelb, e ka një rrojë. Ndaj Allahu nuk i përmend fillimisht ato të shfaqshmet, po ato që nuk shfaqen. Domethënë, përpara se me pa një trung të, të një peme, realisht ekziston një rrajë e shnosh. Allahu thot, innemel mu'minune alladhine idha dhukira Allahu wajilet kulubuhum. Besimtarët të vërtetë janë ata të cilët kur përmendet Allahu, zemrat e tyre fërgëllojnë. Domethënë, kjo është diçka shumë, shumë domethënë e brendshme. Kjo është absolutisht domethënë e pashfaqshme. Domethënë, ka shku një lidhje aq e mirë me Allahun, Sa që vetëm përmendja e Allahut nënkupton fërgëllim të zemrës. E dyta thotë: "Wa idha tuliyat alejhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun." Dhe janë ata të cilët kur u lexohen ajetet e Allahut, kur u lexohen, domethënë, ajetet kuranore, thotë imani i tyre i tyre shtohet edhe ju shtohet mbështetja në Allahun. Ktu kemi tri gjëra krejt janë zemrës. Krejt janë zemrës. Domethënë, ë fërgëllimi i zemrave prej përmendjes së Allahut, pastaj shtimi i besimit në sajë të ajeteve, domethënë zemrat e tyre kanë kanë pranueshmëri për kumtesën hyjnore, domethënë zemra nuk u vulos, zemra s'e shnosh. Hala po e pranon, domethënë kjo është edhe një farë shenje se nëse njerit nuk i fërgëllon zemra gjatë dhikrit, pastaj nuk preket prej ajeteve, edhe nuk i shtohet tevekuli në Allahun, domethënë këtu ka problem. Tu ekziston një problem. Pastaj Allahu Azza wa Jall i përmend se si shfaqet ky iman, se si shfaqet kjo fetaria e brendshme, se si shfaqet ky besim besim i këtyre njerëzve. Thot alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Janë ata të cilët e falin namazin dhe prej asaj që na ju kena dhënë, ata japin. Domethënë, në falja e namazit, edhe dhënia e zekatit është rezultat i zemrës. Për arsye njerëzit që nuk falen ose nuk japin zekatin, edhe thirren te zemra, domethënë është kontradiktë e qartë me me këto ajete kuranore. Domethënë, me e pa zemrën e mirë ti ishe fal, me pa zemrën e mirë ti kishe dhon, me pa zemrën e mirë kishe bind Allahut me gjymtyrët e tua. Ndaj kjo radhitje është me këtë urtësi. Si përfundon pasazhi, thot ulaika humul mu'minun haqqa. Këta janë përnjëme besimtarë. Këta janë besimtarë të vërtetë. Kush është besimtar i vërtetë? Ai i cili e ka ndreq raportin shpirtëror me Allahun, dhe ky raport shpirtëror është konkretizuar nëpërmjet veprave. Ndaj e, e, relacioni vepër zemër është relacion i ndërsjelltë, po edhe matës. Domethënë dobësohen veprat se u dobësu zemra. Dobësohet zemra sepse janë dobësu veprat. Prishen, domethënë, zemrat, prishen veprat. Sikur që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadithin e Numanit, prish, domethënë, është një copë mishi në trup, nëse ajo ndreqet, ndreqet gjithë trupin, domethënë ndreqen veprat. Prishet ajo prishen veprat. Ndaj na e trajtuam këtu edhe te tregimi që e përmendi Hoxha Had, domethënë, këtë esencë po po, po sillet te zemra. Domethënë e ka e ka, e ka ekzistuar te ai Belami një lloj vetëpëlqimi, një lloj sigurie që unë megjithatë edhe pse e kam këtë afërsi me Zotin e keqpërdori këtë afërsi për mu për, për mu pozicionu kundër një profeti të domethënë të Zotit. Domethënë krejt narrativa e këtij xhuzi po sillet te zemra. Domethënë se zemra është ajo pikënisja e madhe e ndryshimit, qoftë për mirë, qoftë për keq, ndaj Allahu azza xhel edhe te shembulli i mëparshëm të largon prej ajeteve shkaku i zemrës, shkaku i mendjemadhësisë. Këndej domethënë ta kallzon që po dashte mos mu konte qaj shembull, atëherë rregulloje zemrën. Dhe këto tri matje të zemrës janë të lehta. Konsideroj që janë të lehta, sepse dhikri është ibadet i lehtë, kontakti me ajetet e Allahut është i lehtë, edhe tevekuli është diçka që ty nuk të mungon asnjë moment. Domethënë, çdo moment ti ke nevojë për tevekul në Allah. Domethënë, edhe nëse na kap friga mos mu bë sikur Belam, Belami, apo? Që e menaxhojmë këtë frikë, është me tevekul në Allah. Se përndryshe nuk mundesh me menaxhu. Domethënë, këto tria janë testi i pandalshëm. Në vazhdimisht testohet te zemra nëpërmjet dhikrit, nëpërmjet ajeteve, edhe nëpërmjet domethënë tevekulit në Allahun subhanahu wa taala. Pastaj kjo e ndreq namazin. Kjo pastaj e ndreq zekatin. Domethënë edhe prania edhe ndreqja, ta kemi në konsideratë këtë. Dikush e ka namazin, po ka nevojë namaz shumë mu përmirësu. Dikush e ka zekatin, mirë po s'e ka fjala bie për shembull mimma razaqnahum, nuk e ka nuk e ndjen që o tu dhon prej çka i ka dhon Allahu, po po e ndjen që unë e fitova dhe po e jap. Kjo është domethënë shumë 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 problematike. Domethënë nuk është i njëjtë zekati i dikujt i cili thotë unë shyqyr që jam bujar edhe po e jap. Mm. Edhe zekati i atij që thotë jo, kjo është s'është e jemja. Është prej Allahut. Po, është amanet e unë. Allahu shpërbleftë hoxhë, këtu e shohim që besimtari sprovohet gjatë ditës vazhdimisht, sidomos te pjesa e Kuranit. Besimtari duhet të jetë një të jetë më vigjilent në aspektin se si po e përjeton leximin e ajeteve kuranore, apo reflekton në shtim të imanit këto ajete apo jo. E shohim që Allahu i lartësuar në vijim pas përshkrimit të besimtarëve, Allahu i lartësuar i edukon përsëri muslimanët duke u përshkruar atë wa ma ramejte idh ramejte walakin Allah rama. Nuk ke gjujt ti kur ke kur e ke marrë ti sebepin, por efekti i atij sebepi është prej Allahut të lartësuar. Dhe Allahu i lartësuar në ato ajete në vijim e, i kërcënon edhe i kanos edhe jo besimtarët nëse vazhdojnë atë mohimin e tyre. Mund të na shpalosësh pak hoxhë në lidhje me këto ajete? Po, Allahu shpërbleftë, po para kësaj, domethënë kisha dashur me ndërlidh me dy ndërhyrje, ndërhyrjet paraprake. Pra, te shembulli i parë që e përmendëm, e që janë bijtë e Israelit pasi e kalojnë detin, pra them që për, për shkak të mbetjes tyre kulturore që janë kanë të shtypur, të robëruar, s'kanë mujt me dal përtej kësaj. Tek shembulli i dytë i Belamit, e kena pa që një njeri i cili përkundër diturisë së tij, në mungesë të devotshmërisë, dituria e tij nuk ka prodhu një njeri të mirë, po ka prodhu një ego të fortë, pra një vetëpëlqim të të fortë. Këtu në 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 këto ajete Allahu i Madhnum përpara se me dal tek wa ma ramejte idh ramejte, pra nuk i ki gjujt ti kur i kur kur i ki gjujt, pra nuk i ki gjujt ti kur i ki gjujt, është shumë interesant si shprehje. Ë Allahu i Madhnum i, i në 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 pjesën para, para saj thot që nëse ti del përballë armikut, atëherë mos ja kthe shpinën. Pra matu mirë, nëse don me dal përballë. Përgatitu, nëse don me dal përballë. Këtu është në kontekst luftës Bedrit. Po pastaj kjo domethënë është rregull i përgjithshëm i cili vlen në situata të ndryshme. E përballja jonë sot shumë herë është ndoshta me një diskurs të imponuar ku helmohet opinioni publik me dokra të ndryshme. Pra, nëse don me dal me u ballafaqu, atëherë mos mos u zbraps. Mirëpo, mirëpo, edhe nëse ndodh zbrapsja, qysh ka ndodhur në disa raste, atëherë zbrapsja të jetë me si strategji për rigrupim e asnjëherë si pranim i disfatës. Nuk ke mundësi ti me pranu disfatën kur në anën tënde, pra ti je me të drejtën, je me të vërtetën, je me Allahun e Madhëruar. Prandaj Allah thotë wa ma ramejte idh ramejte. Pra nuk ke gjujt ti kur ke gjujt. Mirëpo është Allahu i cili ka gjujt. E këtu bëhet fjalë pra pikërisht kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, kur e sheh pjesën e madhe të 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 kundërshtarëve, armiqve të tij, ushtrisë, pra idhujtarëve, atëherë domethënë mbështetja e tij e fortë në Allahun e Madhnum e bën që me marr një grusht dhe dhe me me gjujt me dhe. Pra ai u kon sebepi që ka mujt me marr para, para asaj turme. Edhe Allahu thotë ti nuk e ke gjujt kur është gjujt. Prandaj urdhëron i urdhëron engjëjt në krye në krye me ta Xhibrilin alayhis salam që secila pjesë e asaj gjuajtje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ishte me dhe m'i godit sytë e, e, e idhujtarëve, prandaj edhe muslimanët korrin fitore. Pra kjo është një e vërtetë historike e dëshmuar. Përderisa te Belami mundemi me pas disa rezerva, le të themi mbi saktësinë e saj, kjo është e vërtetuar, e dëshmuar e historikisht. Madje s'ka ndonjë pjesë e historisë së njerëzir, njerëzimit që është më e dëshmuar se kaq. Edhe tek periudhat më vonshme historike, ngjarjet që kanë ndodhur më vonë, nuk janë po kaq sakta sa është kjo e saktë me luftën e Bedrit dhe beteja tjera apo betejën e Bedrit dhe beteja tjera të cilat kanë ndodhur. Për këtë për këtë arsye, domethënë është shumë me rëndësi E para, me u mbështet tek Allahu i Madhnum, me ndërmarr veprim, me i marr sebepet, në fund pas suksesit, me i atribu meritat Allahut të Madhnum. Pra, nëse nuk i atribojmë, domethënë, nuk domethënë që na kena korr fitore. Domethënë, le ta ketë vëmendjen besimtari që në secilën prej këtyre fazave të mos dështojë. Se shumë herë shejtani vjen në fazën e fundit, djalli vjen në fazën e fundit edhe ta humb shpërblimin. Pastaj ky adresim i meriteve tek Allahu i Madhnum, përpara se të jetë me gjuhë, le të jetë me zemër. Pra, le të jetë bindje e njeriut që pa suksesin e Allahut të Madhnum, pa mbështetjen e Allahut të Madhnum, nuk kishte me arrit as me pas vullnet për me bo mirë. Le pastaj që me e bo veprën e mirë. E le pastaj që në qatë vepër të mirë me e bo qashtu qysh e don Allahu, e le pastaj që ajo vepër e mirë qysh ka dash Allahu me pranu tek Allahu i Madhnum. Që kjo krejt në vijë të kundërt me krejt ato vetitë e këqija. Po. Po, pra, pikërisht, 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 pikërisht. Allah të shpërbleftë. Pikërisht te beteja e Bedrit e shohim që pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam përveç që i ka marrë sebepet, e shohim ashtu qysh i ka shku Ebu Bekri, atëherë kur ka bërë dua para fillimit të betejës dhe aq lart i ka ngrit durt duke bërë dua, saqë ju kanë pa nën sqetullat duke i ngrit durt nga qielli dhe i ka ra xhybja në tokë. Dhe Ebu Bekri nga dhembshuria i ka thënë që mos e mundo veten kaq shumë, mjafton kaq shumë. Edhe pastaj e dimë rezultatin si ka ndodhur beteja e Bedrit. E shohim që Allahu i Lartësuar në pas këtyre ajeteve e për, e përmbyll këtë xhuz me një pjesë të ajeteve ku Allahu i Lartësuar e e përmend që besimtarët t'i binden Allahut të Lartësuar dhe të dërguarit të tij duke bërë një thirrje ja ejuhalledhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum o ju që keni besuar bindjuni Allahut dhe të dërguarit të tij dhe Allahu i Lartësuar në vijim e, e tregon se e, pasuria dhe fëmijët janë sprovë për jetën në jetën e besimtarit wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna inda Allahi ajrun azim dhe tek Allahu keni një shpërblim të madh pastaj Allahu i Lartësuar përmend një çështje ja ejuhalledhina amanu ittaqullaha Yej'al lekum furqana. Te kjo pjesa e Furqanit, o, kur Allahu i Lartësuar na thirr, o ju besimtarë, bindjuni Allahut me devotshmëri, që Allahu i Lartësuar t'ju bëjë Furqan. Çfarë është për qëllim Furqan? T'ju bëjë Allahu i Lartësuar një mundësi që ta dalloni të vërtetën nga e kota. Dhe këtu e shohim që besimtari krahas përpjekjes në nxënie të diturisë, studimit, leximit, shkrimit, hulumtimit, duhet t'i marrë edhe disa shkaqe të tjera që janë më efektive mbase se sa përpjekjet e tij. E ajo është njëra të kërkoj dua, të bëj dua tek Allahu i Lartësuar që Allahu i Lartësuar t'i shtoj dituri dhe tjetra është që të arrijë devotshmërinë në zemrën e tij që në mënyrë që Allahu i Lartësuar t'i jep sukses që ta njohë të vërtetën nga e kota. Dhe me kështu e përmbyllim këtë xhuz nga surja Araf dhe surja Enfal dhe duke lutur Allahun e Lartësuar të na bëjë dobi nga këto çfarë shpjeguam dhe të na reflektojmë nga këto mësime e duke na e bërë Kuranin pranverë të zemrave tona dhe dritë të gjoksave tanë. Subhanakallahumma bihamdik la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون. ويعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.